Tashmë është bërë traditë ne për zgjedhja personazhit të vitit që padyshim besoj që nga fillimi e keni kuptuar që nuk ka kusht të jetë tjetër për veçera i strefit. Viti 2016 bën emrin e saj me plot kuptimin e fjalës. Andaj edhe ky edicion special i dedikohet asaj. Era bëri bum me bonbon. Pra pas çdo suksesi të një muzikanti, me domos është edhe talenti. Me fjalë të tjera është e zakonshme dhe ka kuptim kur thuhet se këngëtarët janë vetëm zori, por gjithmonë qëndron dikush prapa tyre. Kjo vlen sidomos për femrat e bukura, por a vlen kjo situatë gati stereotipe edhe për era i strefin? Normalisht se jo. Jeta asaj tashmë pa vështërsi po ecën mirë duke mos pas frikë nga e vërteta. Por kjo e vërtet, a do ta ndjek atë edhe në vitin 2017? Në vazhdim e ndjekim bashkë një rrëfim ekskluziv në Prive për personazhin e vitit 2016, era i strefi. Unë jam era i strefi. Sot jam këto si personazhi i vitit 2016 i Prives. Kur jeta më kthen shpinën, unë kthena ka muzika. Muzika për mua është shërim, gjallni, te kalim e situatave të vështira, vetë besim edhe shfrenim në kuptimin e mirë të fjalës. Ajo të bën ma të lumëton, bën ma të ri, ma atraktiv, ma seksi. Të konekton me njerës të ri, me shoqni, me familja. Venet jashtme, muzikën ndushme e ble për me ngu. Pi kejt disa avantajëve ekonomike që nasi këngëtare i pësojnë në Kosovë, i vetëmi avantajë është që publiku mundet me shiju muzikën tonë for free, pa asni hargje. Kjo sanë bon më një mirë të e pas parasysh krizën në Kosovë. Kur kom hing Google me këqyr qka nuk kupton emre jam, era, e kom po që një sanë që m'kallon për shtypja dhe e kom memorizu, është era se formësim i reljevit të planetit. Qka m'ka bo mu ma ndryshe, përveç që kom ndëgju, përveç që kom prodhu muzikë, unë edhe kom konsumu muzikë ndër vite, i kom përcjell shumë trendet botënore, si në fashion, si në lifestyle, si në make-up, në gjithë shka tjetër. Edhe në momentin kur mërtë koha une me prodhu ato që e kom konsumu, bota më gjeti dhe më vlerësoj për ato që ka jo më dërtu une. Përveç muzikës që është tepër e rëndësishme dhe parsore, pse une njëna e vlerësume, jonë edhe disa komponenta tjera. Për shambull një qik ka thonë mu pëlqen era për shkakt me kapit që e bënë. Okej. Okay. Dikush tjetër ka thonë mu pëlqen era për shkakt stilit edhe mu kam falendëru njerë që i kom inspiru me stel ose me mënyrën që shune e jetoj jetën, që i du sanët e vogla, i fotografoj ose whatever. Më kanë imitu për shambull njerës të në rrugë dhe kanë fitu budget të uvesh si one, të me imitu me jakënë në bombonet, humorista të ndryshëm, koreograf të ndryshëm i kanë imitu lëvizet e mija. Do me thonë ka plot komponenta që njerëzit zgjedhin me më pas litera të tyne. Koncerti i Prishtinës edhe rëzimi ja Massive në skenë ka ndodhë me natën e vitit 3, 2014. U konë minus 17 gradë kur se arroj, edhe unë e vesha një fustan shkurt prej Valdrin Sahitit
me dziza, kejt sparkle, shumë i mirë, o zot. Edhe një bun të bërë te për gjatë, përshka ke zhak për toke, shumë e trash. Edhe une trimnesha Knova Live atë natë, minus 17. Nuk ka shku gjithë shka mirë. Kom rëshitë në skenë, jom rëzu për shkak lëvizjeve të egzagjerume se kom pas ftoft për një me. Edhe nisha që nuk kom kontrol as pak në zonë, nuk e nisha vetën e tjere tjere. Edhe pëse kom thonë që o kona ata maj mire jetës tam, o kom puna emocionit edhe njerëse që kanë ardhë atë natë me mpa mu, po për ndryshe kom logaritë si dështem. Kjo është paraqitja parë e erës. Një duar të rëgjitje shumë të mirë. Madhe! Dërsa vitin e arshëm për vit 3, 2015, natën e vitit 3, në Shqipni, o kom koncerti më i mirë i jetës tam. Jom përgadit me band, e kemi mbledh bandin ton, bashk, Prishtin, kemi ushtru, kemi bo prova, kom qenë te për e sigurt, në gjithë shka edhe o kom perfekt, vetë që kena harru me gjiru. Okej, okay. Gjithë shka ka shku tu për mirësu mas ati koncertet. Koncerte ma ne New York, gay parades, të me thonë parada e homoseksualve. U ko një koncert shumë i mirë për mu. Edhe jom një tepër e privilegjume që jom zgjedh one me shku New York në ditë tepër të bukur. Qyteti u ko një mushëm pëllot me ngjyra, të ylberit. Kom pa e gjithë shka. Kom pa femna topless. Në për rrugë të një, jatë zakonisht fri. Kom pa pleqë të uput, gjinis njëjtë. Kom pa djem të veshën si femna, të udokë spektakulare. Kom pa shumë liri, shumë knatësi, shumë një energji te për e mirë. Gjithë kush o kon të kesh atë ditë, dhe o kon një ditë me djelë. Edhe unë e kom knu bombonin ja 4-5 herë gjatë krugit të madhë 3 orë që ka zgjatë rreth New Yorkit. Edhe knatësia jam e ma e madhe o konë që ka nga ju ka pëlqy njerëzve shumë e që është ndurë të najtë, kur ju thoi shumë që u durë të najtë, vërteqin, disa edhe dishin kangën, edhe kom kalu tepër mirë. Se kom ditë që kom qatë shumë fansa në Bulgari, se kom pritë, jom konë rrët 30.000 veta atë natë, edhe kemi kalu shumë mirë, kejtë bashkë. I kom pa fansa të Bulgaris, e kom pa që nuk e kanë ditë veç ka nga më bënë, e kanë ditë edhe një fitë, kur e lëshu e kanë kënu krejtë. Edhe... jom knoqë shumë. Kom pas shumë emocione atë natë New York që kom performu, për shkak se a din ajo ndjenja kur ki me dojtë para një juris te për të rëndësishme. Do me thonë, aty kanë qenë prezent njerës të ma të rëndësishëm, sonë kompani, edhe të kompanive tjera muzikore që kanë arë në atë event, edhe me thonë drejtë jo mi, ashtu, like, ah, kom e dhonë probimin që tash. Po gjithë shka ka shku mirë, e mira, ketë kësaj është që njërëtëm e pëlqenë shumë këngën edhe më pëlqenë mu edhe shikimi ty në mënyra që shata afrohen drejt meje kërë një më skenë edhe njëhen rahat me mu që ajo ma një mi hek krejt emocionet, krejt frikat edhe aty metët vëgjtashnia edhe muzika. Ma së pari nuk e komenu që një shqiptare më pyjtë që ka është bonbon. Bonbon nuk është fjallë e kaptë që në kanë kuptu ndërkomtartë si bonbon. Është bon. Bonbon ka qenë vëq një projekt i radhës si jami. Nuk o konë i dedikumë
për me shpërthy internacionalisht. Koni dedikum veç prej qefit, ka dalë që ka dalë prej meje, si output muzikor, edhe lirisht puna me quajt rastësi famën e menihershme që ka ndodhë pikresht me projektin Bonbon. Nuk është që nuk jam përgadit për me pas një famë botnore dhe që s'kom punu në drejtim, po nuk e kom menu që me Bonbon ndodhë. Së është një kangë shqip, edhe është një kangë... Noshta të kisha menu shumë gjatë dhe të kisha dediku për që atë arsye... Nuk ish dojt Bonboni, ish dojt diçka tjetër. Po e konsideroj mrekulli faktin që pikresht Bonboni. Nisan që se komo arras pak seriozisht, është bo që ka që manë. Para se me dojt të Ultra Sony Music, kisha me thonë që në vitin 2015, në prill, kom nënshkru kontrat me Faton Shoshen, edhe gjithë shka që ka ndodhë gjatë ati vitit e kemi bo bashkë. Edhe në shtapuna e ti nuk është pa, kështu publikisht, është sikur, për thom njërë metaforistike, sikur motori i kerri që nuk shihët, po e bën një punë tepër të madhe. Njëjt është edhe puna e ti, për cilën jam tepër falënderuese. Ma nej, në shkort 2016, kom nënshkru kontrat me Sonin Ultra Music, ku gjatë ati vitit komplet, dëri tash, kemi punu non-stop në muzikë, në sene treja, me producenta ndryshme botror, kom pas paracitje ndryshme në për shtete, qytete ndryshme, radio, intervista e gjithë shka tjetër, po inputi që është bëgja të këti vitit pritët mu pa në vitin 2017, Kate, që kena bëgja të këti vitit. Dashnia jam është në përgjithsi për jetën, për njerëzit edhe për muzikën. Dashnia e maj madhe që ndronë të njerës që jonë prezent njetën tam, të ata që rrinë, që nuk shkojnë. Dashnin maj madhe e kom të njerës që rrinë njetën tam, edhe që më nimojnë, që jonë afermeje, pa diskutim është familja, edhe pa diskutim jonë më në vetë. Kom dashni edhe për vetën, përshkak se në momentet më të vështira tjetës, jëmë konë une që ajo që e kom gre vetën, kom folë vetës edhe kom thonë hajde se munën. Nuk po më i pa e thonë më fajtë. Faleminderit shumë Prives për çmimin e dedikum personazhit vitit 2016. Me këtë rast, po du mja uru Kate-ve vitin e ri 2017. Mos harroni mu knaq, mos harroni që jeta është shumë e bukur, edhe gjithashto, mos harroni që mënyra se si shikoni jetën, është vetë jeta. Zuar 2017! Edhe nëse s'ka dashni, atë rëka sa dur shraki për me... Prives!